Mbledhja e deputetëve të Partisë Demokratike këtë të martë u zhvendos në Kukës, ku treguan se janë në mbështetje të kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë, Emri Vata. Sali Berisha para takimit me deputetët zhvilloi një bisedë me bizneset e zonës dhe kërkoi nga kuksianët që të nisin kthesën, e cila thotë se është bërë etike për vendin. Vendi ka një nevojë jetike për kthesë. Kthesa nga Kuksi është mesazhi më i fuqishëm që banorët e këti rrethi u ju dërgojnë mbar shqiptarve. Le të jetë Kuksi stacioni ku ndalon rrokullisja e madhe e këti vendi, ku ndalon shpërbërja e Shqipërisë. Kreu i Themelimit akuzoi qeverinë se ka braktisur të gjithë veriun, e veçanërisht Kuksin, duke ndëshkuar zonën me një emigrim masiv të banorve. Tu u ndoq politika si të çpopullohet Kuksi. 20.000 familje në vitin 2013, sa po erdhe në pushtet, i hoqen nga ndihma ekonomike, nga kyqark, nga Lekbibajt, në Kalat Dodës. Sepse nuk votuan Partinë Socialiste. Dhe një rase ju kujtohet ju, kjo krijoi largimin e parë masiv nga qarku i Kuksit. Takimi me biznesin u pasua nga mbledhja e deputetëve, që ishte e fokusuar te reforma zgjedhore, teksa Berisha e la gazmen bardhit komunikimin e vendimeve, pasi konfirmoi edhe një herë mbështetjen e përbashkët për Emri Vatën. Bashkëkryetar në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike është caktuar zoti Oert Bylykbashi, ndërkohë që antar të këtij komisioni propozohen deputetët Durata Çupi, Dash Sula, Ervin Saljani, Tomor Alizoti, Lindita Metaliaj, zoti Shpëtim Idrizi, zoti Fatmir Mediu dhe zoti Petrit Vasili nga Partia e Lirisë. Bardhi sqaroi gjithashtu se letra dërguar kryeparlamentares Nikola, ku shprehte gatishmërinë si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të diskutuar mbi zgjedhjen e avokatit të popullit, ishte nxitur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian.